mund të bëjmë tullatë se një ditë ose mund të bëjmë çfarë lloj gjëje, si për mirë, si për keq. Femra tullatë nuk pëlqejnë shumë. Atëherë vendosni split Albatrosin edhe Genta gjatë minutë të urgjent, Genta ai. Jo, jo, s'e di, tamam, tamam. Genta gjatë për dy njerëz tullatë, janë okay për ty? Jo. Kartitë të refuzon para 3 milion njerëzve më njerë. Para 3 milion njerëzve më refuzove, thot. Ja, dhe lidhur. Do të përqendrem më shumë një kompliment i Albatrosit dekësha për ty, apo të hëngësha syrin? Asnjë prej tyre, do të thonë. Asnjë nuk do, Albatros, Genta, një që thot dekësha për ty, apo të hëngësha syrin? O, ti hanë të gjitha, mi afton të shprejnë dashuri, jo, rejtje. Prit, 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 si ishte, Albatros, nuk do t'i hash syrin. Nuk kanë të qimi hëngër syrin, jo. Kanë përparu, kanë përparu, në konkret.